Të dashur dëgjues dhe shikues të radiomarisë së Kosovës, vazhdojmë të hymë së bashku në botën e autorëve të njohur katolik në diocezën Prizren-Prishtinë, po ndalojmë sot për të njohur më shumë kontributin e Don Fatmir Koliqit në kulturën letrare shqiptare. Në gjimnazin klasik, saksisht në Shkop, kanë qenë ato fillesat e para e të një, mu i me thonë, një dashnie për shkrimin Shqip. Gjuha e bukur dhe gjuha e kultivume, e përpunume, është një kulturë që ne duhet ta promovojmë edhe si kish. Për ndryshe, Don Fatmiri është përgjegjës për botime drita, shtëpim botuese të diocezës Prizren-Prishtinë, që ka dhënë një kontribut të rëndësishëm në përkthimin dhe publikimin e teksteve fetare dhe kulturore. Si editor, kam botuar monografinë e Stublës me rastin e 100 vjetorit të themelimit të famullisë. Unë gjatë tyre viteve në Kosovë kom kriju një bashkëpunëtor të fushave, mujtë të them të gjitha fushave të artit, bëtimeve, me shtëpi botuese, me botus të në Kosovë. Dhe kjo eksperiencë më kanë bërë që unë vazhdoj të punoj. Një prej atyre që më ka motivu është zotëri prend Buzhala, kur ja kom dërgu një shkrimtimin për me dhanë një vlerësim. Atëhere, qysh atëhere më ka thënë, Don Fatmir, ti nuk duhesh më nalë me shkru. Në vitin 2021, Don Fatmir Koliqi ka publikuar dy libra të rëndësishëm. Narrative identitetit shpirtëror të shqiptarve. Përqasje estetike letrare për rrëfimin e Do Gjergjit, kthimi i vëllimit par 2 dhe 3, botuar nga shtëpia botuese Drita dhe 55. Një kritik letrare. Dhe Kulturë Krishterë, pjesa e parë, Dromca Identitare. Një shkrim që eksploron temat e identitetit kulturor dhe shpirtëror. Letërsia dhe feja, kultura e Krishterë, janë të pandashme. Biblioteka Arnes Koliqi që është hapër në katedralen, në Prishtinë, është një ndër veprat më të dashurat mija që jenë ba në Prishtinë. Biblioteka jonë në Prishtinë është një kontribuese e madhe, sepse aty ka me qenë një vend i kulturës që ka me pas dallimin, kuptimin e kualitetit të librave, dëbotimeve, po aja që është më rëndësishme, ka me pasën edhe një arkevi cili janë me dokumentet të pabëtume, të cilet studius kanë me mujtë me arë me ba hullumtime në arbanologi dhe në historin e popullit tonë. E që ato dokumenta janë të nëzire nga arkivi Vatikanit, i Vjenës, e të tjera. Komunikojnë me një bot e cila nuk mund të shihet në jetën tonë të përditshme. Thjesht është një pasuri e një bote që nga njëherë vështirë lexohet me sy të trupit, por të mendjes dhe të shpirtit arrim ta lexojmë, ta shohim dhe ta ushqejmë e të kënaqem me atë të bukurën e letërsisë. Përmes këtyre intervistave dëshirojmë të mundsojmë përjetimin e një udhëtimi më të thellë në botën e autorëve katolik, të cilët kanë ofruar dhe ofrojnë një kontribut të rëndësishëm në shpërndarjen e dijes dhe frymës së tyre. Le të vazhdojmë ta kujtojmë dhe të vlerësojmë rolin e klerit katolik në kulturën letrare shqiptare dhe të vazhdojmë të inspirohemi nga mesazhet e tyre të frymëzimit, shpresës dhe besimit.